Të ndruar shkues, përshëndetje. Ish fuqit koloniale kryesore në bot, ulën rreth një tavoline të vogël në Tokyo dhe zhvilluan një plan provizor për të ardhmen sociopolitike të Palestinës. E në këtë tavolin nuk kishte asnjë palestinez. Pra, vendet e gështatës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadaja, Japonia, Mbretëria e Bashkuar, Franca, Gjermania dhe Italia plus Bashkimi Evropian ignoruan atë që pjesa tjetër e botës dhe më rëndësishmja, palestinezët në Gaza dhe Gjetiu mund mendojnë ose dëshirojnë dhe në mënyrë të një anshme vendosin që Hamasi në fakt ka marrë fund dhe Palestina pas kësaj lufte do të formësohet si pas dëshirave të Izraelit. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken tha se kur të zhduket Hamasi, Gaza pa tjetër t'i bashkohet bregut perëndimor, por vetëm nën autoritetin palestinez. E kështu nuk mendon Netanyahu, i cili bindshëm deklaron se pas Hamasit, Gaza nuk mund t'i lihet madje as autoritetit palestinez, të cilit nuk i besojnë. Pra, qeveria izraelite nuk dëshiron paqe me palestinezët, por diçka më shumë. Ideja e paqes me palestinezët nuk është fare në planet izraelite. Ky qëndrim nuk është fshehur as kamufluar, pra madje që nga fillimi i agresionit në Gaza më 7 tetor. Ideja është Izraeli i madh nga Nili deri në Eufrat. Netanyahu dhe mbështetësit e tij në Amerikë dhe Britani duket se mbështesin ambicien e Izraelit për të provokuar një luftë të gjerë rajonale nga njëra anë, ndërkohë që besojnë gjithashtu se ata do të jenë në gjendje të përdorin Izraelin si një mjet për të shkatruar rusët dhe nga ana tjetër, korridoret zhvillimore duhet hequra nga Kina, të famshme si iniciativa Brezi dhe Rruga, thot studiuesi Matthew Ehret. Këto korridore zhvillimi euroaziatike shihen si një kërcënim ekzistencial për imperialistët perëndimor, pasi ato sigurojnë themelin për qëndrueshmërinë e një arkitekture të re ekonomike të bazuar në vizionin afatgjatë dhe bashkëpunimin e ndërsjellë. Për të minuar këtë nismë të Kinës, në samitin e G20-s këtë vit, SBA-ja shpalli iniciativën e një korridori ekonomik lindje, në fakt indi lindje mes me Europë, një rrjeti gjërë hekurudhor dhe rrugësh që shtrihen nga India për mes Emirateve të Bashkuara Arabe, Arabi Saudite, Izraelit dhe Europës e që do të anashkalonte Turqinë. Kjo ide pesot i shërbej ringjalljes së ides për kanalin izraelit Ben Gurion, i cili do të lidhte detin e kuq me detin mesdhe përmes skajit jugor të gjirit të Akabe dhe nëse realizohet do të zbehte dukshëm rëndësinë e kanalit Suezit dhe sigurisht do e bënte Izraelin fuqinë imperialiste më të madhe në botë. Të gjitha këto plane do i shërbenin realizimit të ides së Izraelit të madh. I propozuar fillimisht në vitin 1960, projekti kanalit Ben Gurion, i mbështetur nga SBA-ja, synonte të lidhte detin e kuq me detin mesdhe, përmes skajit jugor të gjirit Akaba. Projekti u anulua për shkak të shqesimeve rreth reagimeve të mundshme midis shteteve arabe. Sidoqoftë, në vitin 2020, traktati i marrëveshjeve të Abrahamit mes Emirateve të Bashkuara Arabe dhe Izraelit ringjalli projektin. Përderisa konventa ndërkombëtare e Konstantinopolis e vitit 1888, fillimisht u dha të gjitha kombeve kalimin përmes kanalit Suezit. Shtetëzimi i kanalit nga Egjipti në vitin 1956 kufizoi hyrjen e Izraelit në rrugën ujore, duke kompromentuar aftësitë e tij tregtare. Kanali propozuar do shërbente si alternativë për kanalin e Suezit dhe do të kishte ndikim të madh në rrugët globale të furnizimit për naftë, dritë dhe transport. Rruga e propozuar e kanalit kalon pranë kufirit verior të Gazës. Më parë, shtëpia mbi 2 milion njerëzve, të cilët janë zhvendosur pas fushatës së pamëshirshme dhe të vazhdueshme të bombardimeve të Izraelit. Një raport në publikimin Izraelit Haaretz ka thelluar dyshimin se qeveria e Netanyahut ka njëruar paralajmërimet e inteligjencës për një operacion të Hamasit më 7 tetor dhe e përdori sulmin si pretekst për të nisur fushatën e saj të qartë të Gazës. Besohet, shtegu i propozuar i kanalit do të kalonte drejt e përmes enklavës. Netanyahu dhe mbështetësit e tij në Amerikë dhe Britani duke se mbështesin ambicien e Izraelit për të provokuar një luftë të gjerë rajonale nga njëra anë, ndërkohë që besojnë gjithashtu se ata do të jenë në gjendje të përdorin Izraelin si një pikë për të prishur rusët dhe nga ana tjetër korridoret zhvillimore të udhëhequra nga Kina, të famshmen iniciativa Brezi dhe Rruga, shkruan Matthew Ehret në analizën e tij. Këto korridore zhvillimi euroaziatike shihen me të drejtë si një kërcënim ekzistencial për imperialistët perëndimor, pasi ato sigurojnë themelimin për qëndrueshmërinë e një arkitekture të re ekonomike të bazuar në të menduarit afatgjatë dhe bashkëpunimin e ndërsjellë.
roli që Izraeli pritet të luaj në një agent anti-iniciativës kineze Brezi dhe Rruga, ka për qëllim të marë formën e tre projekteve madhore brenda kësaj loje. Në një, koridori ekonomik Indi, lindje e mesme Europë, i udhëhequr nga Shobaja, i shpallur në samitin G20 më 15 tetor 2023, i cili parashikon një rritje të gjerë hekurudhore dhe rrugësh që shtrihen nga India përmes Emirateve të Bashkuara Arabe, Arabisë Saudite, Izraelit dhe Europës. Ky rrjet i gjerë i propozuar i hekurudhave, tubacioneve, koridoreve të transportit, porteve dhe dhënave, do të anashkalonte Turqinë dhe do të minonte koridoret e mesme dhe të planifikuara jugore të iniciativës kineze Brezi dhe Rruga. Në dy, rinjalla e kanalit David Ben Gurion, i cili u propozua për herë të parë nga inxhinierët amerikan në vitin 1963. Ky plan kërkonte përdorimin e 520 shpërtimeve përthamore për të prerë një kanal rreth 260 km nga deti i Kuq në Mesdhe, duke anashkaluar kanalin e Suezit me vlerë strategjike. Dhe në tre, shfrytëzimi i depozitave të mëdha të naftës dhe gazit natyror në det të hapur, që janë zbuluar në brigjet e gazës nga vitin 1999 deri më sot, gjë që e bën Izraelin një qendër kryesore të naftës në botë në shkallën e vendeve më të mira të OPEC-ut. Për perspektivat e ringjalljes së kanalit David Ben Gurion, i cili është bërë sensacion në internet gjatë javëve të fundit, vlen të përmendet një fjalë dhe duhen sqaruar disa gabime. Ndërsa kjo propozua për herë të parë nga inxhinierët e Departamentit Amerikan të Energjisë në vitin 1963, nuk ka asnjë provë që për dekada diskutimi institucional është zhvilluar për ngjalljen e këtij projekti. Perëndimit jo vetëm që i mungojnë mjetet financiare për të investuar në projekte të tilla afatgjata si koridori ekonomik Indi lindje e mesme Europë, por i ka humbur edhe aftësitë inxhinierike të nevojshme për ndërtuar një megaprojekt të tillë. Kjo stuhije përsosur e paftësisë e bën këtë projekt mbresëlënës krejtësisht të pazbatueshëm. Prandaj, me shumë gjasa, fanatikët e Izraelit të madh thjesht duan të marrin kontrollin e kanalit të Suezit, pasi një luftë sigurisht mund të provokohet me Egjiptin. Dhe kështu, ndërtimi i kanalit vitit 1963 është i parëndësishëm në mendjet e popullit të zgjedhur, vlerëson Matthew Ehret. Por shqetësimi vërtet është vjedhja e energjisë në det të hapur të gazës. Fushat e naftës dhe gazit në Mesdheun Lindor janë shumë më strategjike dhe të realizueshme dhe kanë marrë vëmendje shtesë për një Europë të dëshpëruar të shkëputur nga karburanti rus që nga fillimi i operacionit special ushtarak të Rusisë në shkurt të vitit 2022. Nëse zhvillohen, besohet se këto burime në det të hapur do ta shndrojnë Izraelin në një qendër globale energjetike, që do të mbështesë lavdinë e Izraelit të madh si një perandori e re, e cila, sipas vlerësimeve të Shobas të 2010-s, përfaqëson mbi 1.7 miliard fuqi të naftës të rikuperueshme dhe një mesatare prej 122 trilion metër kub gaz të rikuperueshëm, me vlerë mbi 453 miliard dollar. Kjo depozit e madhe në brigjet e gazës, dhe kështu në pronësinë ligjore të banorëve të gazës, u zbulua për herë të parë në vitin 1999, kur një kompani e quajtur British Gas zbuloi depozita për rreth 1 trilion metër kub gaz natyror, 19 milje larg bregut të gazës. Shumë shpejt pasuan marrëveshjet për zhvillimin e këtij projekti, me një kosto prej 1.2 miliard dollarësh. Nëse Izraeli dëshiron të ketë kontroll të plot mbi rezervat detare të gazit dhe të naftës së gazës, ai mund të arrijë qëllimin e tij vetëm nëse zhduken pronarët dhe përfituesit e ligjshëm që jetojnë në Gaza. Më 13 tetor 2023, u zbulua një dokument politikash i autorizuar nga Ministria e Inteligjencës e Izraelit. Ai rekomandoi transferimin me forcë dhe të përhershëm të 2.2 milion banorëve palestinezë të rripit Gazës në gadishullin Sinai të Egjiptit. Autorët e këtij skenari shkruajnë se ky opsion do të jap rezultate strategjike pozitive dhe afatgjate për Izraelin dhe është një opsion i zbatueshëm. Kjo kërkon vendosmëri nga skuadra politike përballë presionit ndërkombëtar, me theks në shfrytëzimin e mbështetjes së Shobas dhe vendeve të tjera pro-izraelite për këtë projekt. Rruga për Izraelin e madhë është shtruar mbi kufomën e kryeministit izraelit Yitzhak Rabin në vitin 1995, sepse ai në shkruajt i marveshën e Oslos bashkë me Yasser Arafatin që konsideroi si themeli i paqës arabo-izraelite i zgjidhjes me dy shtete, Izrael dhe Palestinë.
që kur lideri ekstremist Benjamin Netanyahu mori pushtetin në vitin 1996, një grup imperialistësh me origjinë amerikane që mes tjera shpërbëhej nga Dick Cheney dhe Donald Rumsfeld si miqtë e sionizmit, hartuan një raport të posaçëm për Netanyahun dhe të ardhmen e Izraelit të madh. Raporti i quajtur Clean Brick, apo pushimi pastër, paraqiste vizionin strategjik të Washingtonit dhe Tel Avivit për dy dekadat e ardhshmet dhe bënte thirrje për rënimin e themeleve të marrëveshjes së Oslos, nxitjen e shpaz të përmbys regjimin e Saddam Husseinit në Irak, si dhe inkursionet armatosura në Liban dhe sulmet të mundshme kundër Sirisë dhe Iranit. Ky program ishte me pak fjalë një recetë për krimin e Izraelit të madh të promovuar nga Theodor Herzl mbi një shekull më parë. Në vitin 1996, një grup imperialistësh me origjinë amerikane, që përbëhej nga Paul Wolfowitz, Dick Cheney, Donald Rumsfeld dhe Richard Perle, krijuan një institut të ri të quajtur Projekti për një shekull të ri amerikan. Ndërsa qëllimi parimor i grupit të ekspertëve varet përfundimisht nga një moment i ri i Pearl Harbor, që do të justifikonte një epokë të re të luftrave për ndryshimin e regjimit në Lindjen e Mesme, një pjesë dytësore, por po aq e rëndësishme, përfshinte dominimin e Izraelit të madh. Fanatikët e partisë ekstremiste izraelite Likud morën pushtetin mbi trupin e vrarë të kryeministit izraelit Yitzhak Rabin në vitin 1995. Pikrisht nga fillimi i regjimit të ri të kryeministrit Benjamin Netanyahu, Richard Perle shkroi raportin Clean Break, i cili përshkruante një sër qëllimesh që do të qeverisnin vizionin strategjik të Washingtonit dhe Tel Avivit për dy dekadat e ardhshme. Bëi thirrje për anulimin e themeleve të marrëveshjes së Oslos, që mendonte të sillte një klim paqeje përmes bashkëpunimit ekonomik në Lindjen e Mesme në një zgjidhje me dy shtete, për nisjen e një doktrine të re të drejtës së ndjekjes që justifikon inkursionet armatosura në territoret palestineze, bëj thirrje për nxitjen e shobas të përmbys regjimin e Saddam Husseinit në Irak, për inkursionet armatosura në Liban dhe sulmet të mundshme kundër Sirisë dhe Iranit. Në vitin 2007, generali Wesley Clark shtoi edhe më shumë detaje në këtë program neokolonialistësh, kur zbuloi përmbajtjen e një diskutimi që pati me Wolfowitzin dhe Rumsfeldin 10 ditë pas 11 shtatorit. Generali Clark deklaroi se ati ju tha për pushtimet e planifikuara të 7 vendeve të planifikuara të ndodhnin brenda 5 viteve. Do me thënë, Iraku, Siria, Libani, Libia, Somalia, Sudani dhe Irani. Ky program ishte me pak fjalë një recetë për krimin e Izraelit të madh, të shumë pritur të promovuar nga njerëz si Theodor Herzl, Vladimir Jabotinsky dhe rabini Abraham Isaac Kok mbi një shekull më parë. Ndërsa fati kohor anglosionist u ndërprej gjatë viteve në vijim, qëllimi ngulitur në Clean Break nuk u zhduk kurr. Me prishjen e ardhshme të sistemit financiar perëndimor, tepër të fryrë nga njëra anë, dhe shfaqjen e një arkitekture të re multipolare të sigurisë dhe ekonomike nga ana tjetër, duken fantazmat që orkestruan 11 shtatorin, vranë Isaac Rabinin dhe Yasser Arafatin dhe ringjallën kryqëzatët, kanë vendosur të shkelin mbi tabelën e shahut. Kryerja një analize racionale të motiveve për këtë lloj dinamike përbën një vështirësi të madhe për çdo komentues gjeopolitik që është mësuar të mendojë në terma të pranueshëm akademikisht, të cilat supozojnë se interesi racional vetjak i qallëron lojtarët brenda një loje. Në këtë rast, interesi racional vetjak është infektuar nga dozat të rënda hegemoniste, vetë delirant, zeloti fanatike perandorake dhe eskatologjisë së fundit të kohërave me një kthes mesianike, duke marrë forma të krishtera dhe qifute. Sipas Matthew Ehret, nëse kjo situatë do zhvillohej në vitin 1996, atëherë kur nuk ekzistonte asnjë koalicion i fuqishëm i Rusisë, Kinës dhe Iranit për të mbrojtur Egjiptin kundër luftës së kërcënuar anglosioniste, atëherë ndoshta strategjia e Clean Break për sigurimin e Izraelit të madh mund të ishte e mundur. Vendimi për të injoruar realitetin duke ripërpunuar këtë program të vjetruar nënkupton kulmin e paftësisë, e cila kërcënon të rritet shumë përtej një lufte rajonale dhe në një zjarr global termonuklear më shpejt se sa shumë e imagjinojnë. Fillimisht një Gaza pa palestines, e pastaj spastrimi etnik edhe i bregut perëndimor. Padyshim është skenari që i shërben planit për Izraelin e madh.
Netanyahu ka kërkuar zyrtarëve europian të bëjnë presion presidentit egjiptian që të hapë kufirin që ndan Gazën dhe gadishullin Sinai. E ndërkohë një dokument sekret inteligjencës izraelite që rekomandon të zhvendosin e detyruar të palestinezve nga rripi i Gazës në Egjipt është zbuluar. Nga në tjetër, është bërë publik gjithashtu një dokument i president amerikan që i kërkon kongresit të nda një buxhet për zhvendosin e mundshme të palestinezve. Kërkesa Joe Bidenit të drejtuar dhomës përfaqësuesve thotë se përvecimet shtesë për imigracionin dhe azilin do të përdoren për të mbështetur civilet të zhvendosur dhe të dëmtuar nga konflikti aktual, duke përfshirë refugjatët palestinezë në Gaza dhe Bregun Perëndimor dhe për të adresuar nevojën e mundshme për banorët e Gazës që do të ikin në vendet fqinje, kështu shkruan tekstualisht. Akademiku egjiptian Amr Hamzawi zbuloi detajet e një dokumenti që administrata e presidentit amerikan Joe Biden i dorëzoi Kongresit, duke kërkuar ndarje financiare për zhvendosjen e mundshme të palestinezëve. Sipas një postimi të gjatë në blog të publikuar nga akademiku Hamzawi në profilin e tij në Facebook, zyra Bidenit i ka dërguar Kongresit, më sakt dhomës përfaqësuesve, më 20 tetor një kërkesë për miratimin e alokimeve financiare shtesë në vlerë prej 106 miliard dollarësh për mbrojtjen e shtetasve amerikan, sigurinë dhe ndihmën për aleatët, Ukrainën dhe Izraelin, thuhet në tekstin e kërkesës. Në faqen 40 të kërkesës, presidenti amerikan propozon që të ndahen 3 miliarde 495 milion dollar për programet e asistencës së Departamentit të Shtetit në fushën e emigracionit dhe azilit. Paragrafi i dytë në faqen 40 flet për ndihmën e refugjatëve ukrainas dhe më pas paragrafi i tretë për situatën humanitare në Izrael dhe territorin palestinez. Kërkesa e Joe Bidenit drejtuar dhomës përfaqësuesve thotë se përvecimet shtesë për imigracionin dhe azilin do të përdoren për të mbështetur civilit të zhvendosur dhe të dëmtuar nga konflikti aktual, duke përfshirë refugjatët palestinez në Gaza dhe Bregun Perëndimor dhe për të adresuar nevojën e mundshme për banorët e Gazës që do të ikin në vendet fqinje, thuhet në tekst. Paragrafi i tretë në faqen 40 vazhdon temën e nevojave humanitare të refugjatëve palestinez dhe krizës së prishme, si thuhet në këtë kërkesë. Kjo krizë mund të çojë në zhvendosjen ndërkufitare dhe përshkallëzim të nevojave humanitare në rajon dhe financimi i nevojshëm mund përdoret për të adresuar nevojat jashtë Gazës. Hamzawi i komentoi këtë dokument duke thënë: "Gjuha e përdorur në kërkesën e Bidenit është jashtëzakonisht rrezikshme dhe lejon zhvendosjen e detyruar të popullit të Gazës dhe të gjithë popullit palestinez nga tokat e tyre." Ai vazhdoi: "Përgjësia jon sot, populli, institucionet shtetërore, qeveria dhe shoqëria civile në Egjipt është të refuzojmë plotësisht çdo përpjekje shoba Izrael për të shkelur sovranitetin ton kombëtar dhe për të sulmuar tokën ton në Sinai dhe të tregojmë se qëndrimi i popullit si dhe qëndrimi zyrtar i favorshëm për Palestinën dhe të drejtat e popullit të saj për vetëvendosje dhe një jetë të denjë konsistojnë në shtetin e tyre të pavarur dhe në tokën e tyre, jo në tokën e Egjiptit. Është e rëndësishme të theksohet se agresioni aktual izraelit në rripin e Gazës shoqërohet me planin e përfolur të zhvendosjes së mundshme të palestinezëve nga territoret e tyre, pikrisht për Sinajin si destinacion për qytetëstare për këtë çështje, me cilat autoritetet nuk po merren tani, sepse ata janë të fokusuar në luftë dhe jo në atë që do të ndodhë një ditë më pas. Palestinezët kësnohen nga një skenar shpërngulljeje, i cili u kujton atyre vitet 1948 dhe 1967, kur qindra mijëra prej tyre u larguan nga territoret palestineze. Dokumenti tregon vështirësitë e mundshme të miratimit ndërkombëtar të një lëvizjeje të tillë, por në të njëjtën kohë justifikon zhvendosjen e detyruar të banorëve si zgjidhje për problemin e refugjatëve që kërkojnë strehim nga lufta. Dhe të nderuar shikues, ishte kjo tëra për të edicion të emisionit Bota në Fokus. Unë ju falenderoj për momentin me cilën na ndoqët dhe miru takofshim javën e ardhshme në të njëjtin termin. Mirëmbrëmje.